5 kompani ambjente, biznesi, një resort skish në Malin, Kopaunik dhe një vil 2 milion euro në zonën më luksoze të Beogradit. Kjo është pasuria e deklaruar në emër të Milan Radiojqicit në Serbisi pas investigimit të Radios Europa e Lirë. Radiojqicit, që cili publikisht mori përgjëjsin për sulmin armatosur ndaj policisë së Kosovës në fshatin Bajnsk, ndaj në pronsin e bizneseve me si përmarsit Zvonko dhe Zharko Veselinjoviç, gaveri u i Kosovës. Milan Radoici që zyrtarisht është regjistruar me emrin e ti si pronar një kompanije Inkop. Kompanija AM zotron edhe 4 kompanit të tjera që zhvillojnë aktivitetet të ndryshme, nga ndërtimi, menagjimi hoteleve, deri tek trafiku. Asetet e kompanisë të ti janë gati 20 milion euro. Kompanit në fjal fituan bi 24.5 milion euro vetën vitin e kaluar, pasi kishin lidur kontrata me shtetin sërë për projekte të ndryshme. Mësohet se ndërmjet kompanisë Inkop, makinerit e firmës kanë ndërtuar rrug duke u bërë edhe biznesi më fitim prurës. Inkop fitoj rreth 17.4 milion euro në vitin 2022. Vetëm tre dit pasul mi të armatosur në veri të Kosovës, kompania mori përsi për edhe ndërtimin e njure në afërsi të kravevës, në vlerë rrëth 1 milion euro. Qeveria e Serbis nuk ju përgjish pyetjeve të gazetarve se mbi të shfar baze u fituan tenderat. Beogradin zyrtar ka vendosur të mos i zbatoj sankcionet e shteteve të bashkuara dhe Britani së madhe në taj Radoiqic, edhe pse është në listën e zesë të shteteve të bashkuara për shkak të dyshimeve për pjesë marje në krim të organizuar dhe korupcion. Saka i që Kosova pretendon se grupi armatosur serb që kreu sulmi në Bajnsk, shrituzoj ambjente të resortit me pesu e grej në pronsit të Milan Radoiqic. Deri në sulmin e armatosur ndaj policisë së Kosovës, Radojicët që, që ishte në, në kryetari listë të Serbe, partia e Serbe të Kosovës, e cila gëzonë bështetje në e Beogradit zyrtar. Kura i pranoj përgjesin për, për sulmin në Bajnsk, që ta një oftoj, se pojep të dorheqe edhe nga pozita e ti në listën të Serbe. Më herëta ishte në kërkim nga autoritetet e Kosovës për shkak të akuzave për korupcion.